Ju flet Tirana, dhamë lajmet. Harruat të thoshit këtë. Më nxori mallin e revistës televizive të zonjës Tefta Radi. Ore, po mirë, tani, shiko, o kryetar, se u fol me baltën, me llumin dhe ti nuk ju vjen çikë turp ju? Po turp para shqiptarëve, nuk ju vjen? Po e turp, turp, kur dilni në pasqyrë, kur thoni këto, nuk ju vjen turp? Po hajde pra, shkojmë në Lushnjë të dy dhe të shikosh se çfarë strukture ke. Kaq, kaq, turp. Sepse po mos kishit, po të kishit një fije cipe, thoshit, u bo boku, po e paskam lënë shëndetësinë. Si rri kam unë këtu? O bo bo! Hajde pra në Lushnjë, shikoje atje. Unë kështu kam qejf që ti të japësh revistë televizive, sepse lushnjarët e dinë mirë se ku rrinë atje. Edhe synetliqet janë rrallur atje, nuk merren më përsipër. Dakord? Ajo e anestezisë, se ta thonë miq e shokë të tut, 6 muaj nuk punoi se nuk e ngiste njeri aparatin. Oj, me e nderuar, oj, kuptoni që turp jemi? Ti sot ke një pacient për 57 ditësh në Lushnje, që mjekohet, rri atje, se nuk ka, gjoja këtu, frigorifer për të majtë insulinën. E di apo jo? Se ka skadur 20 herë, vete blen vete, dhe akoma nuk po shërohet. Çoje pra në Tiranë. Ai diti se i ministër tjetër e gjoj prezent, ta tregoj edhe atë ministri, po për efekt, merr ambulancën, nuk kishte ambulancën se një ishte në Tiranë, një ishte në Fier, po vdiste grua botës restoran. Nuk vjen pra. Kujt e tregoni ju këto? Revista televizive, nuk e turp? Po lushnjët hanë mi nga kam, nga syt. S'ka asgjë, është kafshëri. Është batërdi si vatër infeksioni. Ka në çdo mur, do çadër për të hyrë. Kujt i tregoni ju? Po su vjet, si shikojni në pasqyrë që i dili kalamajve tu, po keni të bërë me jetë njerëzish. Kjo çmenduri. Po ke një tjetër ti. Një nga Korça sot që do të bëj, dhe ta them dhe emrin, Dhimitër Qerimi, që shkruan një gazetar sot, ka nevojë për aparat DSA spinale. Që sot e ka pajisje, po prej 2 vjetësh nuk e vë në funksion. Turp! Po ju keni pa njerëzit ekologjik, ore, keni qenë një herë ju atje si ven njerëz si rrinë? Ore, keni pas një herë të smur ju? Po si ka mundësi si zëvendës ministrat e ju gjithë rakordoni fonde për t'i çuar jashtë shtetit? Pse nuk e bëni të kjo mjekësia jonë? Po turp për ta dializë, po pse do t'ikin lushnjarët që konfirmon me zërin tat këtu ti, që 52 lushnjarë ikin jashtë Lushnjës për të marrë shërbim dializë, kur ti i jep lek privatit? Qa lek që jep ti për rrugën aty? Nuk e turp? As i lek s'marrin. Lëm punën prindrit e tyre, lëm punën njerëzit e tyre, djemt, vajzat, lëm punën për t'i çuar në Fier, edhe diti më të keqe ç'a bëhet atje Fier, ka vetëm tre infermier. Turp të dializa, ati privatit. Harram lek të shqiptarëve, se për skandal. Se nuk i punon pajisja e ujit për të freskur ujit që duan aparaturat atje. Ti të mu dializën. 52 lushnjar. A paguajnë taksa këta janë njerëz ta? Pse më privatit vita bëjnë Lushnjë, me që i pasi kaq të bukura mjetet. Lushnjë ta bëj për 52 veta. Me dy infermier lushnjar. Turp! Tregoni ju spitalet ne. Ne pra vdesin njerëzit, 90% e telefonatave unë i kam në spitale. Për spitale 90% telefonatave. Tregoni Lushnjën oksigjen e bërë tani në shkurti. Po të dole pra një janar që tash nuk ka asnjë që fik zjarrin atje. E ti shkove nga mbrapa e bërë. Po është turp pra. Po si guxon del këtu i herë dhe thu, na tregon revista televizive, si guxoni? Ku ti tregoni ilaçet, lekë për blerë vetë njerëzit vetë? Analizat konfirmohen për 20 ditësh. 20 ditë bën, jo, më jo, janë 3 ditë. Me mik! Kur vete sa i miri atje do t'ja bëjnë analizën. Dhe po tregoj një rast tim tani se kisha thënë se kisha bërë ndonjëherë politik, po ta them. Kam pas një humbje të madhe unë, njerëzore brenda familjes. Dakor? Një muaj gjysmë përpara ai merr urgjencë në shkollë se i bie të fikt. Në urgjencë Lushnjës. I mbasi tensionin, i bie në EKG, thot ik se s'ke gjë. Për një eko vdiq. Për një eko. Kaq. Sepse po t'ishte konstatuar, të ishte konstatuar me një eko, zemra zmadhur dhe ai 38 vjeç, do kishte shpëtuar. E për kaq vdiq. Për kaq, pra për kaq. Sepse kur mora unë qërisë se shtatë, unë përgjigj Tirana. A, që të soti, unë jam deputeti, kam një rast, 38 vjeç po vdes. Durona të marrë Lushnjë, do të marrë Lushnjë aty telefon. Që është kjo, more? Do të marr unë Tiranën, Tirana të marrë Lushnjën, Lushnja të marrë mua, të më gjejë ku jam, në Lushnjë, që me dung fung i bie për 10 herë Lushnjës anembanë për 3 minuta, me dung fungun e plehrave. Ju më tregoni shëndetësinë? Po, po ju keni qenë kafshë. Kur të merresh me jetën e njerëzve, më së pakti duhet të kesh dhimbsuri të jesh ministër. Po nuk mundet, mër. Po nuk mundet, mër, nuk mundet të bëni kështu, nuk mundet, mër, burrë. Nuk mundet, mër, nuk mundet. Ty shmik që të marrësh një të sëmurë me kancer në spital. Du të shkruaj ty, të them që nuk kam nevojë për tender, po hape se ka për jetë njerëzore. Ty, ty të kam shkruaj. Për këtë. Po pra, që të shpëtojmë jetë. Jetë për jetë. Pse për ça po flasim ne sot? Për ça po flasim ne sot? Dhe ti më thua dokra mu, dokra mas. Po ne s'kemi asgjë, më nuk kemi asgjë, asgjë, nuk kemi ashensor, më orë të vesh te pediatrin kat 4. Do të flas unë, pse më do të flas unë që të rregullohet ashensori të paguajnë lek spitali i Lushnjës? Pse më prindi do ta bëjmë me radhë nga 2 e 2 kate në kat 4 pediatrin? Po keni qenë më në pediatri, unë e kam çu fëmijën tim. Ore kanë shkuar infermierët me marrë ilaçin në farmaci natën, vetëm se nuk tregonin dot që s'kishte, se ishte djali i deputetit imi, po tjerët. Po tjerët, more. Unë e maroj hallet e mia, unë dhe gjithë ju këtu i maroni hallet e juja. Edhe për tjerë. Po nuk njohën deputetit, ça do bëjnë njerëzit? Ha, mo, ça do bëjnë njerëzit, po nuk njohën deputetit, ça do bëjnë? Se janë mes katër rrugëve. Vetëm i gjekur ku marrë spital, Allah, po iki vetëm për spitali, spital, spital. Pse mër duhet të jetë spitali i Lushnjës që na bëre kaq e kaq e kaq, po mati me gjithë ata spitale që rajonal, ato shifra. Me ato shifrat e tuaja, a ka më shumë se shumë spitale të tjera rajonal? Pse nuk e kemi ne shansin të quajmë spital rajonal që ka qenë Lushnja dikur? 12 plus 1. Pyetet doktor Tritani, dhe nuk është e vërtetë që godinat i ke parë në 90-ës. Asgjë s'është e vërtetë. Dy godinat që ndodhen si pediatrin, si kirurgji, këtë që u bë sot e ke 2007-ës. Po rikonstrukton më të renë, dhe ke lënë ato më të vjetër pa bërë. Kujt i tregoni më burr? Po hajde më burr atje shikoni skanerin ku bëhet sot skaneri. Hajde shikoj morgun, dhjesin njerët aty mrapa. Se është kafshërisht ferr. Ue. Po keni parë ambulancat e Lushnjës? Ha më flisni. Po hajde më shikojni. Ambulancat e Lushnjës. Shërbimin, ku natë im kur vdiq, deti një orë e gjysë për të marrë i drejtori para këtij, për ta marrë gjenazen nga rruga. Ha ma se ngritë drejtori, gjithë jeni dëshmitar, një orë e gjysë, rritë gjenazen deri të shtëpisë, nuk vit ambulanca ta merrte. Që ta çonte në morg. Ku natë im. Po tjerët. Po tjerët, more. E ju tregoni mjekësinë?